Një autobus është përfshirë nga flakët në mbrëmjen e djeshme në qytetin e Kuksit. Mësohet se autobusi ishte i linjës Tiranë-Prishtinë dhe në momentin që ka rënë zjarri po udhëtonte në drejtim të Kosovës. Ndërkohë, burime nga policia bëjnë të ditur se fatmirësisht nuk ka pasur të lënduar në radhët e pasagjerëve. Frenimi i shpeshtë dhe nxehja e ferrotave të gomave ka shkaktuar flakët në autobusin e linjës Tiranë-Prishtinë. Sipas policisë, frenimet e shpeshta të mjetit kanë nisur sapo autobusi ka dalë nga tuneli Kalimashit, ku rruga ka ulje ngritje të forta. Rreth orës 18:30 flakët kanë përfshirë menjëherë motorin, i cili ndodhej në pjesën e pasme të autobusit. Me shpejtësi pasagjerët kanë boshatisur mjetin, i cili u përfshi nga zjarri duke shkrumbuar tërësisht atë dhe bagazhet e tyre. Kur autobusi i mbeti vetëm skeleti, policia e Kuksit ndihmoi 40 pasagjerët nga Kosova, kryesisht studentë në Tiranë, duke u vënë në dispozicion një tjetër mjet për t'i transportuar drejt Prishtinës. Gjithashtu policia ka nisur hetimet për zbardhjen e shkaqeve të zjarrit.